Mo më pruan haber nga Laçi, se çuni im dilte shiste tyla. Mori bank 5 milion, bleu një makinë, mori dhe madhë. Ka ik me shit me shokun e vetë, Aleksandr Fadili. Do iki në Shkodër, tha, me shit e mamë. Morën malin, unisën. Ka marrë telefon ditën e premte. Dhe i kam thënë, Fation të keqe mama ku je, unë jam në Shkodër. Unë tha do vitha ndatën 30 e mamëta, si kam gocën pa qefta me temperaturë, do të bëjë analizë pa anemi. Më ka arë Beri, në datën 30 në horën 11 në shpi, se Fationi nuk duket. Kam kërku në gërmallat e asajt Laçit, do më thënë të fabrika, se Aleksandri më thaj kam blenë në këtë rrugë, në kraun e djastë. E kam kërku komplet atë gërmallën ande, nuk e kam gjetë çunin. Për çfarë arsye janë ndarë nga njëri tjetri? Sepse këtu kanë qenë Milot, i thot Fationi këtë që unë më ndalo këtu se shesin tonë vetë që vjen si kanë i mall. Do më ky ka mallin e vet, çuni ka mallin e vet. Merr çantën, zbret çunin e ty. Ky shkon në lagje tjetër. E kishë lënë orarin në orën 8 për ti, për të hal poshtë. I bi telefonin thot Aleksandri, nuk më përgjigjsa. Ndryshimet e mia janë se hama kanë marr peng, hama kanë vrarë. Ky është ndryshimi im. Se çuni im çdo kontakt, çdo problem që ka pat çuni mua nuk më linte pa kontaktuar çdo vend që të shkronte ose të mia mua. Kontaktin e fundit e ka marr çuni në datën 27. Dhe i kam thënë, Fation, ku je ke mama? Unë jam lesh. Ku do kthesh? Në datën 30. Unë desha çunin, i lutem shtetit, i lutem qeverisë, i lutem kryeministrit, më bjen çunin. Më gjej çunin. Unë kam qenë një herë të fundit me Fationin, kam marrë na Shkodra në Lezhë, na Lezhë ka marrë Milot, na Miloti ka marrë për Laçë. Ty më të Laçët ke stadiumi, kam zbrit Fationin, mori çantën, zbriti, doli me shit. A orën 8 shut, ka marrë huna ke makina, pastaj, kam ra telefonit Fationit, ka ra telefoni, nuk pa hapi telefoni. Unë e kërkova pas e Fationin, erën kom, erën e me makinë vërdal, smeri gjë natën, unë shkova, drëtova policisë. Unë nuk dija si gjë mua për Fationin, i kem ra telefonit gjë natën, gjë ditën, i ka ra në dy policët atje, ma ditën mjes, dhe e në armë nëndë ka ra telefonit ti, pasaj u fikë fare telefoni. Pasaj nuk dija si gjë tjetër mua. Unë kam ndryshim se mama ka marrë në një peng. Sa ka qenë shumë e parave dhe e madhit, cilën a i ka patur me vete? Me vete i 2.600.000 lekë.